2015 i datës 18 dhjetor 2019 i Ministrit të Infrastrukturës dhe Energjisë për aplikimin vetëm online të disa shërbimeve përfshin aplikimin për ekuivalentimin e licencës së huaj individuale në studime projektim dhe ose mbikëqyrje dhe kolaudim. Nëse shohim aplikimin online në e-Albania, mund të verifikohet lehtësisht se koha e marrjes së shërbimit është 35 deri 38 ditë. I njëjti afat prej 38 ditësh nevojitet për ekuivalentimin e licencës profesionale për subjekte që disponojnë licencë profesionale në vendin e origjinës, jo në Shqipëri, në fushën e zbatimit të ndërtim. Si pas Open Data, nga 1 janar 2020 deri tani janë prokuruar në gjithë vendin 3.449 procedura për punë civile me fond 2.4 miliard euro, të cilat kishin si kusht skualifikues ekuivalentimin e licencës për zbatim punimesh të ndërtim, ndërko, afati për dorëzimin e ofertave ishte gjithnjë më pak se 35 ditë. Si dhe, 1.541 procedura me fond 81 milion euro u prokurua në gjithë vendin për studime, projektime, mbikëqyrje dhe kolaudime punimesh ndërtimore, ndërko që afati për dorëzimin e ofertave ishte më pak se 21 ditë. Të gjitha autoritetet kontraktore të cilat kanë vendosur si kriter skualifikues në dokumentat e tenderit, ekuivalentimin e licencës profesionale për subjekte që disponojnë licencë profesionale në vendin e origjinës, në fushën e zbatimit të ndërtim dhe në studim, projektim dhe ose mbikëqyrje kolaudim, me dije kanë skualifikuar nga gara pjesëmarrjen në prokurim të operatorëve të huaj me qëllim shpallin e fituesve të paracaktuar në kundërshtim me ligjin e prokurimit publik, neni 2.c, neni 3.1 dhe 2, neni 21.1, neni 87.4, neni 102.2 dhe të gjitha këto veprime shoqërohen me penalitete si pas neni 132 të ligjit. Autoritetet kontraktore nuk morën në konsiderat nevojën për të garantuar aksesueshmëritë të gjithë kategorive të përdoruesve, duke përfshirë operatorët e huaj, nuk nxitën pjesëmarrjen e operatorëve në procedura dhe as konkurrencën ndërmjet tyre. Nuk garantuan trajtim të barabartë dhe jo diskriminues edhe për operatorët e huaj, duke mos vepruar në transparencë dhe në mënyrë proporcionale, por shmangën me vedije dhe keqdashje zbatimin e ligjit, duke ngushtuar në mënyrë artificiale konkurrencën, e cila konsiderohet e tillë kur prokurimi përgatitet me qëllim për të favorizuar ose dëmtuar në mënyrë të padrejtë operatorët ekonomik të caktuar si rasti konkret. Kjo është arsyeja që miliarda euro të prokuruar për procesin e rindërtimit nuk patën pjesëmarrje të operatorëve të huaj. Kjo është arsyeja që miliarda euro të prokuruar në mbar vendin për punë civile, studime, projektime, mikëqyre dhe kolaudime punimesh nuk patën pjesëmarrje të operatorëve të huaj, të cilët u kufizuan nga gara për shkak të afatit të ekuivalentimit të licencave, i cili te i kalonte afatin e fundit për dorëzimin e ofertave. Si duhet të reagojmë kur korrupsioni e bën me vedije shteti dhe institucionet e tij, kur korrupsioni merr formën e ligjit të shkruar, si njoftimet e e-Albanias, apo dokumentat e tenderit të hartuara nga autoritetet kontraktore? A ka ndonjë reagim SPAK për këto denoncime korrupsioni? A ka ndonjë reagim strukturat ndërkombëtare, të cilat prononcohen për protestat, por kur për korrupsionin kaq madhor, i cili është shkaku i këtyre protestave? Faleminderit. Kështë deklarata nga...